Matematika përmendet shpesh gjatë diskutimeve me muslimanët. Të ashtu quajturat mrekulli matematikore të Kuranit janë një nga temat e preferuara të shumë apologjetëve musliman. Për më tepër, nëse ju jeni një krishter, jam i sigurt se ju keni parë një farë kriticizmi ndaj besimit tuaj. Sipas muslimanëve, ju besoni se 1 plus 1 plus 1 e barabart me 1. Ky problem pa dyshim që mund të zgjidhet thjesht duke shtuar njësi. 1 person plus 1 person plus 1 person barabart me 3 persona. Ati, biri dhe shpirti i shenjtë. Nëse miqtë tanë muslimani referohen natyrës hyjnore që kanë të përbashkët të tre personat, me shumë mundësi jeni të njohur me përgjigjen e zakonshme 1, shumëzuar me 1, shumëzuar me 1, e barabart me 1, ose me shumë mundësi pafundësi, plus pafundësi, plus pafundësi e barabart me pafundësi. Por kjo nuk është tema që do të diskutojmë në këtë material. Në këtë video ne do të mësojmë një ushtrim matematikor nga Perëndia i Madh Allah. Do të lexojmë vargjet 11 dhe 12 të surës En-Nisa, të surës 4, të cilat flasin në lidhje me ndarjen e trashëgimisë, duke përjashtuar rastin e ndokujt që është jurist i cili merret me kontrata. Pjesa që do të lexojmë do të duket mjaft ngatërruese në pamje të parë, por në vazhdim do të ketë kuptim, veçanërisht kur të fusim në skenë disa numra. Pasi ne të fusim në skenë numrat, do të shohim një mrekulli të vërtet matematikore. Le të lexojmë vargjet 11 dhe 12 të surës En-Nisa. Allahu ju urdhëron për fëmijët tuaj. Për mashkullin hise sa për dy femra. Nëse janë trashëgimtare vetëm femra, dy e më shumë, atyre ju takojnë 2/3 e pasurisë që trashëgohet. Nëse është një femër, asaj i takon gjysma. Për prindërit, për secilin nga ata ju takon e gjashta nga ajo që ka lënë i vdekuri nëse ka fëmijë. E në qoftë se i vdekuri nuk ka fëmijë, e atë e trashëgojnë vetëm prindërit, atëherë nënës së tij i takon 1/3. Në qoftë se i vdekuri ka vëllezër, nënës së tij i takon vetëm 1/6, kjo e drejtë në trashëgim bëhet pasi të kryet testamenti që ka lënë dhe pasi të lahet borxhi. Ju nuk dini se kush është më afër dobisë suaj, prindërit tuaj ose fëmijët tuaj. Ky përcaktim është urdhër nga Allahu. Vërtet Allahu është më i dijshmi, më i urti. Juve ju takon gjysma e asaj pasurie që lën gratë tuaja, nëse ato nuk kanë fëmijë. Por nëse ato kanë fëmijë, juve ju takon 1/4 nga ajo që lën ato, pasi të kryet testamenti i tyre dhe pasi të lahet borxhi. Atyre, grave, ju takon 1/4 nga ajo që lini ju, nëse nuk keni fëmijë, por nëse keni fëmijë, atyre ju takon 1/8 nga ajo që leni pas kryerjes së testamentit që keni përcaktuar ose borxhit. Në qoftë se i vdekuri është mashkull ose femër, e trashëgohet nga ndonjë i largët pse s'ka as prindër as fëmijë, po ka një vëlla ose një motër nga nëna, atëherë secilit prej tyre u takon 1/6. E në qoftë se janë më shumë se një vëlla ose një motër, ata janë pjesëmarrës të barabartë në 1/3 pasurisë, pas testamentit të porositur ose borxhit, e duke mos dëmtuar trashëguesit. Ky përcaktim është porosi prej Allahut. Allahu është i gjithdijshëm, jo i ngutshëm. Vini re se ky është një urdhërim nga Allahu. Ju duhet të zbatoni me patjetër këtë urdhërim, nëse jeni me të vërtet musliman. Duket pak sa e ngatëruar, por mund ta kuptojmë këtë urdhërim duke imagjinuar një situatë specifike. Le të themi se një burr ka 3 vajza dhe nuk ka djem. Ka një grua dhe 2 prindër. Ai vdes, lë pas $24,000 si trashëgimni. Për t'i bërë gjërat sa të mundemi më të lehta, të themi se ai nuk i ka lënë asnjë gjë asnjë personi jashtë familjes, si amanet, dhe se nuk ka pasur asnjë borx në momentin e vdekjes. Shikoni se çfarë ndodh kur ndajmë trashëgimnin. Sa nga $24,000 do të trashëgojmë vajzat e tij? Allahu i gjithdituri na e tregon këtë gjë. Nëse janë trashëgimtare vetëm femra, dy e më shumë, atyre ju takojnë 2/3 e pasurisë që trashëgohet. Pra, 2/3 e $24,000 ndahen midis 3 vajzave të ti. 1/3 e $24,000 është $8,000. 2/3 e $24,000 bëjnë $16,000. $16,000 i shkojnë vajzave. Deri këtu nuk ka asnjë problem. Sa i shkojnë prindërve, Allahu, i gjithdituri, na e tregon këtë gjë. Për prindërit, për secilin nga ata, ju takon e 1/6 nga ajo që ka lënë i vdekuri nëse ka fëmijë. I ndjeri lë 3 vajza pas, kështu që secili prindër merr 1/6 e trashëgimisë. 1/6 e $24,000 është $4,000. Pra, nëna merr 1/6 që i takon të trashëgimisë të barabartë me $4,000 dhe babai merr 1/6 që i takon të trashëgimisë të barabartë me $4,000. Deri tani s'ka asnjë problem. Sa merr gruaja, përsëri, Allahu i gjithdituri e ka përgjigjen për këtë pyetje. Atyre, grave, ju takon 1/4 nga ajo që lini ju, nëse nuk keni fëmijë, por nëse keni fëmijë, atyre ju takon 1/8 nga ajo që leni pas kryerjes së testamentit që keni përcaktuar ose borxhit.
përderisa burri ka fëmijë, tre vajza, gruaja e tij merr një të tetën e trashëgimisë. Një e teta e 24.000 dollarëve është 3.000 dollar. Pra, 3.000 dollar i shkojnë gruas së tij. Tani leti mbledhim të gjitha këto së bashku. Vajzat marrin 16.000 dollar, nëna merr 4.000 dollar, babai merr 4.000 dollar dhe gruaja merr 3.000 dollar. 16.000 dollar plus 4.000 dollar plus 4.000 dollar plus 3.000 dollar na japin një total prej 27.000 dollarësh. Nëse ju kujtohet burri që vdiq la një trashëgimi prej 24.000 dollarësh, nga kjo nxjerrim si përfundim se sipas Allahut, 24.000 janë të barabarta me 27.000. Mos harroni se ndarja e 24.000 dollarëve të trashëgimisë në këtë mënyrë është një urdhërim nga Allahu. Si musliman juve ju urdhërohet që të transformoni në mënyrë magjike 24.000 dollarë në 27.000 dollarë. Më tregoni se si e zgjidhni këtë problem. Pra, kur ju lexoni për Allahun, kur ai mburret se është i gjithdituri, i gjithurti, asnjëherë mos harroni se ai nuk mund të bëjë veprime matematikore të klasës së tretë. Ju musliman që besoni se Allahu është ai që ju udhëzon për në parajsë, asnjëherë mos harroni se ai nuk mund t'ju udhëzojë drejt as për një veprim matematikor të klasës së tretë.